Vitin e ri 2020 e nisi në veting 10 gjyqtar të Shkodrës. 4 gjyqtar të gjykatës së Shkodrës, 2 të Pukës dhe 4 prokuror të prokurorisë së Rrethit do të dalin në veting me fillimin e vitit të ri 2020. KPK ka publikuar listën me gjyqtarët që do të kalojnë në filtrin e verifikimit të pasurisë, pasërtisë së figurës dhe profesionalizmit. Albano Çepele, Andri Ymeri, Ermira Detja dhe Luveda Dardha nga gjykata e Shkodrës. Flutura Hoxha dhe Gentian Marku nga gjykata e Rrethit gjyqësor Puk janë përzgjedhur për të kaluar në filtr. Ndërsa 4 prokurorët janë Ermir Leleçja, Saimir Bahiti, Astrid Halili dhe Blerta Hamza. Ministri i Drejtësisë, KPK dhe KLG kanë përzgjedhur dosje të shqyrtuara nga këto gjyqtar, që do të jenë objekti i hetimit për të parë profesionalizmin, por dhe nëse kanë patur apo jo lidhje me persona problematik. Deri më tani nga gjykata e shkallës së parë Shkodër, i djegur nga vetingu ka qenë vetëm ish kryetari Arben Zefi, i cili u dorëhoq përpara dhënies së vendimit. Ndërsa nga apeli janë 4 gjyqtarë të përjashtuar nga sistemi, mes tyre dhe ish kryetari Fuat Vjerdha.